Më ju dhonë zemër sërbëve, ka pa ardhë edhe Arkoni me atë gardën e vet. Para prakisht, dhe më thonë, në fillim 95-ës, është kry edhe një aksion ndaj stacionit Luzhan. Dhe më thonë, aty është sulmu me një Kalashnikov edhe një bomb, po stacionin e policisë, dhe më thonë, me automatike, nuk kam fort sukses. Kështu që, dhe më thonë, me ardhjen e këtyne djemve, dhe më thonë, u rrit kapaciteti për në atë kohë. Edhe kanë fillu, dhe më thonë, deri te që ka qenë një organizim i suksesshëm, se në zemër të Podujevës në atë periudhë, ku i ka riorganizu, i ka organizu edhe i ka stacionet e policisë në Podujevë me 2 gusht, më thonë, ku sulmuhet edhe bëhet një dëm material, ku e krymë aksionin unë edhe Zahir Pajaziti. Më thonë, aty Serbia e kuptoj, sepse si më ju dhonë zemër sërbëve, ka pa ardhë edhe Arkoni me atë gardën e vet, më thonë që më ju dhonë zemër sërbëve, aty e mbo do domet, edhe u bo një farë, që thuj, një farë mesazhi që tash e tutje nuk mundi me vet. Po, so lokacione janë sulmu të njëjtën kohë kështu? Në Luzhan, në Kërpime, Podujevë. Ndërsa po në Podujevë, ndërsa në Norlan, ai aksion ka dështue, e din ai që po flas për të, qysh ka manipulu dhe që ka bo, edhe me bom, edhe me armën që ka përdur pa lejet Zahirit, dhe më dhunë, edhe janë do defekte tjera që në të ardhmen kemi i shfosh aty. Këtu një konë dom ka dy veta, ka dy persona. Podujevë një konë jo edhe Zahiri. Po. Mëse një konë aty pikërisht jo, qysh ndodhi në Podujevë aksioni, me çka sulmut? Po, na i kishëm, se që aty orën që i përmena, aty u dash kemi morë edhe ata djem tjerë, dhe më thonë, Zahiri, dhe më thonë, me automatik, edhe unë si qysh e kisha, po e pota për detyrë, dhe më thonë, me gjuhë bombën në stacion policisë, po ma devijoj një kolumi një objekti tjetër, se kom si para rencën, para, edhe ja devijoj kohjen, e aty i kam pos parkingun, ose ku e kanë rue derivatet, rezervë për makina tyne, edhe u bo një dëm bukur i madh në automjete, edhe pat kështu sukses. Në më thonë, ai Zahiri më mbuloj deri sa u tërheqa, sepse ish afër shumë, në 5 metra, dhe më thonë, për stacionit policisë, aty ka pos në një kafe, aty në bërë të policisë, ka nejt sërb, police, dhe më thonë, deri sa u tërheqëm, ai më.